Macedonia e Veriut shënon rekord të rritë të, të infektuarve me koronavirus. 317 rast të, të reja për vetëm një dit nga gjithsej 1990 testet e realizuara. Shifrat të mëdha janë shënuar në qytetin e shkupit, ndërsa nga komunat me numër më të lartë të, të infektuarve janë komuna qender dhe aerodromi. Në Shkup janë regjistruar 182 raste, në Kumanov 12, Dibër 3, Shtip 13, Prilep 5, Tetov 8, Veles 7, Manastir 6, Ohër 1, Kavadar 4, në Gostivan 11, Gjevgjeli 12, Strumic 12, Krivapalank 3, Radovish 5, Koçan 18, Valandov 3, Dëlqevë 2, Svetinikoll 4, Kërçov 4, Resnje 1 dhe Nëkotin 1. Ministria e Shëndecis bëndë ditur se në kushte spitalore ka ndëruar jet 4 pacientë, një 59 vjeqar nga Shkupi, një 65 vjeqar nga Struga dhe 2 pacientë, 71 dhe 76 vjeqar nga Gostivari. Ndërsa Instituti për Shëndet Publik ka registruar 104 pacientë të shëruar nga COVID-19 në shkupën 24, Kumanov 12, Shtip 3, Prilep 14, Tetov 8, Struk 3, Veles 3, Manastir 5, Kavadar 2, Gostivar 7, Gjevgjeli 1, Strumic 4, Radovish 4, Koçan 6, Probi 2, Makedonski Brot 1, Pehqef 1, Berov 1, Vinic 1 dhe Kërqof 1 i përgjithë shumë i personave të diagnostifikuar me COVID-19 në vendin tonë që nga fillimi epidemisë shënonë nëmë të mbëdjet 1413, pasientëve të shëruar 15.729, i të vdekurve 772, ndërsa për momentin rase aktive janë 2892.